Mirëmëngjes, shikues të nderuar. Unë jam Fiori Darda dhe do të jemi bashkë deri në orën 12 të mesditës për të ndjekur të gjitha ngjarjet dhe zhvillimet e ditës. Ndaj ju ftoj të qëndroni me Top News. Duket qartë që të gjithë vëmendjen mbrëm e ka marrë kombëtarja shqiptare. Bëri një lojë të bukur në Çeki, gjithashtu na dhuruan edhe një pikë djemt e kombëtares, por për të folur rreth emocioneve, skemave që përdori trajneri Silvinho, gjithashtu për formacionin që zgjodhi, kemi të ftuar Ylli Shametin, ish futbollist, trajner. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Faleminderit për festën. Faleminderit që erdhët në Breaking dhe do flasim pak për Shqipërinë. Jemi të gjithë entuziast, pavarësisht se morëm një barazim, ajo pikë duket se vlen apo jo? Mendoj që patjetër kur luam kontra Azhit jemi të entuziazmuar aq më tepër kur dalim me rezultat pozitiv në një ndeshje të vështirë siç ishte kundrejt Çekisë. Besoj se lojrat ishin në vazhdim e atyre ndeshjeve që ne kemi bërë me ekipet e tjera të grupit tonë në Qeshor. Dhe mendoj që kemi bërë një ndeshje shumë të mirë taktikisht, jo në ato ndeshjet tona spektakolare, por mendoj që kemi bërë maksimumi dhe kemi merituar pikën, ndoshta me pak fat mund të meritonim edhe diçka më shumë. Çfarë kishte ndryshe mbrëm? Përveç frymës që ishte e jashtëzakonshme. Ndryshe. Pa tjetër, shko, kur luan në Çekin me kopën e grupit, me një ekip shumë të fort fizikisht, me një ekip që ka më shumë eksperiencë se ne në të tjera kompeticione, pa tjetër që pika e marrë është një lloj entuziazmi shumë i madh, jo vetëm për ekipin kombëtar, për tifozët që kanë qenë pranishëm, që besoj që i kanë dhënë një shtyp shumë të madh ai lojtarëve të tanë, por për të gjithë opinioni sportiv apo dhe opinion e futbollit shqiptar në e kombëtarës tonë në arenën e kombëtarit. Kështu që ishte shumë e vështirë sepse në fund të fundit kemi një grup të vështirë me dy ekipe rivale, të paktën si mendoj unë kur lënë vetë Çekin, por Çekia midis këtyre të dyja besoj që ishte më e fortë dhe të marrësh një pikë në fushën e tyre besoj që tregon forcën e ekipit tonë dhe momentin e mirë që po kalojnë lojtarët tanë në këtë kombëtare. Formacioni i zgjedhur nga trajneri Silvinho? Qo, unë mendoj që ka zgjedhur formacion më të mirë në mënyrë se si ne u përballëm me Çekin. Ka zgjedhur Seferin ndoshta në vend të Uzunit për një aspekt vetëm sepse në krahun e Seferit luan te një lojtar më të mirë të Çekis, si luan me West Hamin në Angli. Të fal dhe ka marrë detyra më shumë rrojtëse se së mu se ndaj ndoshta kemi vojtër pak në fazën ofensive në kronë e majtë në Seferin, sepse nuk ishte shumë përshetje për të fikave që në majtë në Sturnit, po ashtu dhe Asani ka bërë një ndeshë shumë të mirë, jo vetëm në fazën tulmuse, por edhe në të mbrojtëse. Pjesa tjetër besoj që janë lojtarë që po kalojnë një moment shumë të mirë, përveç Asani që nuk i ka minutat e dhura për të pasur atë formën e tij fizike, sepse potenciali e ka të jashtëzakonshëm. Dhe kjo gjë bëri dhe përndrimi që i bëri Silvinho në pjesën e dytë, por pjesa tjetër kemi 7 lojtarë që luajnë në 7 skuadra, domethënë në kampionat italian, mendoj që është një diçka shumë e mirë dhe kjo disiplina taktike besoj që treguan shumë na vjen në fush për te i disa momente të gjumje si te rasti golit të Çekis, mendoj që do na çoj përpara sepse gjithmonë në të tjera kompeticione duhet edhe kundrejt kjo ekipeve do të jetë shumë mirë i disiplinuar taktikisht dhe besoj që kemi bërë një ndeshje shumë mirë të paktën në këtë lloj krizë. Pastaj për të rregulluar disa gjëra patjetër që ka për të rregulluar. Goli i Shqipërisë erdhi shumë pak minuta pas golit të skuadrës çeke. Si mendoni, u motivuan më shumë apo ishte një taktik e përdorur nga Silvinho, ajo që na çoi drejt golit? Jo, në mundë ndoj që nuk ishte taktik, ishte zgjidhje individuale Bajrami me atë gol spektakolar, por ishte dhe këmbgulja shumë e madhe e Asanit për rikuperimin e tokit, sepse ishte një aksion që Asani rikuperoi në krahun e majtë tonin apo krahun e djathtë të tyre dhe Bajrami pastaj me atë gol nuk e lirë, ishte një pelje dhe besoj pranoj dhe vetë në intervjistën pas të ndeshjes, ishte goli më i bukur i karierës, jo vetëm për të, por besoj dhe për kontare një, për kontarin tonë në mënyrën se si erdhi dhe në momentin e tij, sepse në atë moment ne postuam gol, kontarja ishte pak disi e përgjumur në atë moment, ja ta pushtoni shumë presion dhe këtë gol i riputi, i na riputi për sërin e loj. Kjo ishte shumë e rëndësishme për momentin e kontarit, su që uroj të gjitha sa po the që ishte pak e përgjumur skuadra jo në atë momente. Pse na ndodh që të krijojmë gjithmonë një lloj barku në mes të lojës?
Pra ka një lloj zbeje. Energjia nuk është ajo e fillimit. Jo, patjetër, patjetër. Shko, në gjatë 90 minuta apo 100 minuta sa të mund të vazhdojë ndeshje, ndodhin këto gjëra, sepse nuk ndodhin vetëm ne si kombëtare, po ndodhin shumë skuadrave. Janë të pak ato skuadra që kanë një trajektorë në rritje apo një trajektorë konstante gjatë gjithë ndeshjes, sepse është një lojë shau, ti bën një lëvizje të gabuar në momentin e caktuar dhe gjithë loja pastaj shkon keq. Por mendoj që ishte një fraksion shumë i vogël ai që ne na gjeli të përgjumur, jo të disiplinuar taktikisht, por edhe goli na ndihmoi shumë patjetër për të rifutur në lojë dhe mendoj që u rifutëm shumë mirë në lojë duke tentuar gjatë gjithë kohës jo vetëm që mos pësonin, por edhe të mund të rrezikonin me momentet që ne rifitonin në tokë. Dhe kemi pasur disa raste që po të ishim pak më pak emocion lojtarët që kishin topin në këmbë dhe pak më të qartë besoj se sot do flisnim për një 3 pikësh dhe do ishim jashtëzakonisht të ekzaltuar. Gjithsesi, mendoj që një pikë me check-in me kokën e grupit vetëm ta mbajmë aty afër është shumë e rëndësishme në këtë moment për kompanin tonë dhe në anën psikologjike besoj jemi shumë të përgatitur dhe me tifozat tanë për një ndeshje që na pret po ashtu të vështirë në fushën tonë kundrejt Polonisë. Mishë, përmonde tifozët, a ishte tifozeria shqiptare në stadium lojtari 12, le të themi? Pa tjetër, ata janë shpirit i çdo skuadre, e aq më tepër kur flitet për ekipin kombëtar. Jemi çdo ekip ka atë nacionalizmin e vetë dhe pa tjetër që në arenën sportive na përfitson kombëtare shqiptare, jo vetëm tifozët në stadion, por e të gjithë ne që kemi ndjekur nga televizion, pa tjetër që kemi qënë gjatë gjithë kohë duke mbrojtur e duke mbështetur, sepse në fundit përfaqësojnë gjithë Shqipërinë edhe kjo është diçka shumë e bukur. Edhe kur përkthehet në rezultat, pa tjetër është akoma më e bukur.